Një motër muslimane, një bijë jona, një motër e jona, një nënë e jona, kushdo qoftë. Muslimane është, Allah, muslimane është. Mbulohet. Kijameti bojnë. Kijametin e bojnë do njerëz. Dojnë mi mblu, dojnë mi bo. Çka përzihesh ti në punë personale të saj, Allah? Çka përzihesh ti? Çka të intereson ty qysh veshet ajo me shamia, ça bën ajo? Çfarë problemi shkakton shamia në shoqni? Tregoma, 1, 2, 3, 4. Çfarë problemi? A provokon epshin e dikujt, a provokon ngacmim, a provokon për shembull degjenerim, apo promovon, promovon prapambeturin, prapambeturia çka? Ku ku të ka met telashja? Ku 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 e ke dhimbjen? Të veç një adhurues, jo jo injorant, jo, kjo pak është adhurues i injorancës e bën. Ngase e din se nëse del shesh dituria, perëndon, perëndon dielli i idhullit të tij. Ka do njerëz që e adhurojnë injorancën, kanë qef me konë injorancë. Sikurse, thot populli në situata të caktuara, ka njerëz që thonë, o Zot bëne llugë. O Zot bëne llugë. Se kanë qef me ndodhë lluga, kaosi, ngase ata në atë kaos i shmangen drejtësisë. Në atë kaos vazhdojnë me keqpërdorim dhe manipulim.